Ju përshëndes të gjithëve, mirë se vini në TV Klan. Ky është edicioni lajmeve të orës 15:30. Do të njihemi me informacionet më kryesore deri në këto momente. Ambasada amerikane në Tiranë ka komentuar sot vendimin për shpërdorim detyre ndaj Saimir Tahirit, megjithse e konsideroi shkurajues vendimin nisur nga akuzat e rënda që rëndonin ndaj ish-ministrit të Brendshem, selia diplomatike e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Tiranë, tha se ky ishte një sinjal për fundin e pandeshkueshmërisë në Shqipëri, ndërkohë që ambasadori i Bashkimit Evropian në Tiranë Luigi tha se nuk mund të komentojë pa lexuar më parë dosjen. Ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Tiranë e quajti shkurajues vendimin e gjykatës së krimeve të rënda për ish-ministrin Saimir Tahiri, që e dënoi atë me 3 vjet e 4 muaj burg, e që do të kryhet me shërbim prove dhe jo në qeli. Megjithatë, në të parin reagim, ambasada, e cila u investua kaq shumë tek kjo çështje, me reagime të herpasershme, madje duke çuar dhe përfaqësues të saj në seancën gjyqësore, thotë se vendimi tregoi pavarësinë në rritje të gjyqesorit dhe e shënon fillimin e fundit të pandeshkueshmërisë për personat me lidhje të forta. Vendimi i dieshëm kundër ish-ministrit të Brendshem Saimir Tahiri demonstron pavarësinë në rritje të gjyqesorit dhe fillimin e fundit të pandeshkueshmërisë për personat me lidhje të forta, ndërkohë që dënimi i zotit Tahiri për akuzën e shpërdorimit të detyrës sinjalizon një hap të rëndësishëm përpara. Dënimi është shkurajues duke pasur parasysh se sa të rënda ishin akuzat. Ata që shpërdorojnë besimin publik dhe shkelin ligjin duhet përballen me pasojat domethënëse. Shtetet e Bashkuara do të vazhdojnë të mbeten partner të Shqipërisë në mbështetjen e përparimit të mëtejshëm të reformës në drejtësi, transparencës dhe qeverisjes së mirë. Me rezervuar zgjodhi të shfaqet ambasadori i Bashkimit Evropian në Tiranë, i pyetur nga gazetarët, Luigi tha se do të ketë një koment vetëm pasi të lexojë dosjen. Si një ish prokuror do të shikoj dosjen dhe më pas do të komentoj. Nuk mundem të komentoj vendimin pa e lexuar dosjen. Vetë ministri Tahiri, pak kënaqur nga vendimi i gjykatës, deklaroi se do të dilte gjatë kësaj të premteje për të komentuar më qartë përse sipas tij vendimi ishte i padrejtë. I kontaktuar nga televizioni Klan, ai tha se ka vendosur të dalë në një konferencë ditën e shtunë, pasi ka marrë më shumë kohë për të përgatitur. Ai u shpreh se gjykata kishte vendosur pa asnjë provë. Partia Demokratike ka reaguar sërish edhe sot për vendimin e gjykatës së krimeve të rënda ndaj ish-ministrit Tahiri dhe sipas Selis Blu, lirimi i Tahirit nga akuzat për trafik droge ishte i pritshëm, pasi sipas saj Rama në 2 vjet ka bërë veprime konkrete për të prishur dosjen. Vendimi i dhënë nga gjykata e krimeve të rënda për ish-ministrin e Brendshem Saimir Tahiri, sipas Partisë Demokratike është goditje e rëndë për drejtësi në vend. Sekretari i përgjithshëm Gazmend Bardhi tha se Tahiri doli i paprekur nga drejtësia, pasi kryeministri dhe familjarët të tij janë peng të dosjeve të krimit. Rasti i Saimir Tahirit u tregoi shqiptarëve se drejtësia në Shqipëri është e pashpresë, për sa kohë ajo do të vazhdojë të mbahet peng nga kryeministri, i cili qëndron në pushtet me votat e blera me bandat e trafikut ndërkombëtar të drogës. Saimir Tahiri doli i paprekur nga drejtësia, sepse Edi Rama është peng i dosjeve të korrupsionit dhe i lidhjeve kriminale të tij dhe familjarëve të tij. Saimir Tahiri posedon faktet e përfshirjes së Olsi Ramës në trafikun ndërkombëtar të drogës me laboratorin e kokainës në Xibrak. Demokratët e akuzojnë kreun e qeverisë se në 2 vite ka bërë veprime konkrete për të prishur dosjen e Tahirit, për të ndaluar arrestimin dhe dënimin e tij me burg, që nga mbrojtja me imunitet deri tek largimi i prokurorëve dhe presionin ndaj gjykatësve. Sot Edi Rama po hesht dhe po shijon rezultatet e punës së tij 2 vjeçare për të prishur dosjen e Saimir Tahirit, për ndaluar arrestimin e tij me burg, për ndaluar dënimin e tij me burg. Sipas Selis Blu, e vetmja mënyrë për të çliruar vendin, politikën dhe drejtësinë nga krimi është largimi i kryeministrit Rama. Saimir Tahiri dhe 3 prokurorët që ngritën akuzat kundër tij pritet që të vazhdojnë betejën në gjykatën e apelit të krimeve të rënda. Hetuesit nuk heqin dorë nga bindja se ai ka qenë i përfshirë në trafikun e drogës, ndonse gjykata e shpalli fajtor vetëm për shpërdorim detyre. Ish-ministri Brendshem Saimir Tahiri dhe prokuroria e krimeve të rënda pritet të përplasen në gjykatën e apelit, pasi të 2 apalet pritet të ankimojnë vendimin e shkallës së parë. Më herët organi akuzës është përmendur dhe nga opozita se nuk ka ngritur në akt akuzë
prova që implikojnë ish-ministrin Tahiri në përfshirjen e trafikut të drogës me grupin e abilajve. Edhe pse gjykata rrëzoi 3 akuzat e prokurorisë për përfshirjen e ish-ministrit të Brendshem në trafik droge me habilajt, organi akuzës është i bindur se Saimir Tahiri ka qenë pjesë e grupit të strukturuar kriminal të drejtuar nga kushërinjtë e tij. 3 prokurorët e çështjes, Vladimir Mara, Dritan Premçi dhe Arenc Qela, pritet që në ditët në vijim të apelojnë zyrtarisht dënimin me 5 vite që konvertohet në 3 vite shërbim prove për ish-ministrin e Brendshem. Ata do t'i qëndrojnë akuzave për trafik ndërkombëtar droge, pjesëmarrje në një grup të strukturuar kriminal dhe veprime të kryera në kuadër të këtij grupi, të cilat urrëzuan nga krimet e rënda. Vazhdimin e betejës në apel e konfirmoi një ditë më parë vetë Saimir Tahiri, i cili e quajti qesharak dënimin e tij me shpërdorim detyre, vetëm sepse emri i tij ishte përmendur nga disa kushërinj trafikant. Sigurisht do apeloj. Kjo as do diskutim. Në vendimin e zbardhur të gjykatës argumentohet se i pandeuri Saimir Tahiri, duke mbajtur kontakte të pashpjegueshme me habilajt, si dhe mosmarrja e masave për kanabizimin dhe përfshirjen e policisë në këtë fenomen, ka konsumuar veprën penale të shpërdorimit të detyrës. Sipas gjykatësit vërtetohet se Mojsi Habilaj ka përdorur emrin e ish-ministrit për të krijuar idenë e fuqisë, por nuk vërtetohet marrëveshja e tij me të paktën një antar të grupit. Vendimi i krimeve të rënda detyron ish-ministrin e Brendshem të paraqitet pranë shërbimit provës dhe të mos kryejë asnjë vepër penale gjatë periudhës 3 vjeçare të dënimit. Kryeministri Rama ka mbledhur për herë të dytë brenda një muaji kryebashkiakët dhe deputetët e rajonit të Veriut. Në një mbledhje të zhvilluar në një nga hotelet në Velipoj, është folur për filtrimin e kandidaturave për drejtoritë rajonale pas dorëheqjes së drejtorëve pas kërkesës që bëri në mënyrë direkte Kryeministri Rama. Pa u mbushur muaj nga mbledhja e Shëngjinit, Rama ka mbledhur sërish deputet dhe kryebashkiak, që janë pjesë e rajonit Veriut, që drejtohet prej vetë kryeministrit. Kësaj herë të mbledhur në një hotel në Velipoj. Fokusi, ashtu si në mbledhjen e parë, ka qenë tek procesi i filtrimit të kandidaturave për drejtorët rajonal të dorëhequr në grup me kërkesë të vetë Ramës për performancë të dobët. Por gjatë këtij procesi që po ndiqet nga një grup pune që drejtohet nga 2 deputetët e Shkodrës, Sinida Mesi e Luan Harusha, kanë lindur dhe pakënaqësitë e para, që janë shprehur dhe kryeministrit. Burime nga mbledhja thonë se Paulin Sterkaj dhe Tom Doshi janë ankuar Ramës se nuk janë pyetur deri më tani për përzgjedhjen e kandidaturave apo emërimeve në poste drejtorësh. Kryeministri ju ka kërkuar që të bashkëpunojnë dhe të ulen për të diskutuar për çdo problematik, duke sjellë dhe shembuj nga eksperienca e tij, që shpeshherë i është dashur të dialogojë dhe me kundërshtarët politik. Pse nuk uleni bashk? Kur unë ulem me Ilir Metën dhe Sali Berishën, ju pse nuk uleni me njëri tjetrin të flisni? Mos sillni 20 emra kandidatesh për një post të vetëm, uluni dhe filtroni propozimet. Në mbledhje nuk është diskutuar për ngërçin e krijuar në Bashkinë e Shkodrës nga mungesa e një kryetari pas dorëheqjes së Valdrin Pjetrit, por është folur për bashkitë e tjera të rajonit Veriut, drejtimi të cilave është marrë pas 30 qershorit nga socialistët. Kryeministri mësohet të ketë kërkuar më shumë kujdes me emërimet e reja apo shkarkimet, në rast se administratat janë të tejfryera me të punësuar. Ilir Beqa është zgjedhur që të rishikojë organigramat e çdo bashkie dhe të bëjë propozime për struktura të reja me stafe më të reduktuara. Në këtë mbledhje mungoi sërish Ditmir Bushati, ish drejtuesi politik i qarkut të Shkodrës, që aktualisht është deputet i kësaj zone dhe antar kryesie. Një ditë pas dorëheqjes së Sonila Qatos nga drejtimi i autoritetit rrugor shqiptar, Partia Demokratike ka reaguar duke thënë se shkak është bërë anulimi i tenderit të rrugës Kardhish-Delvin. Ish deputeti Arorida Tabaku tha se ky është treguesi i luftës së brendshme që sipas saj ka nisur banda kriminale e Kryeministrit Rama për të ndarë plaçkën e grabitur nga populli. Tabaku publikoi dhe disa dokumenta përmes të cilave tha se provohet lidhja mes firmës Sulova dhe IRCO me vëllezërit Hysa, si dhe lidhjen e Gjoka Konstruksion me kompaninë që njëkohësisht e mbikëqyr dhe e ka ortake. Janë në fakt të treja e njëjta. Shqipëria do të bëjë regjistrimin e popullsisë dhe të banesave 9 vite pas censusit të fundit. Pyetjet që kanë lidhje me etninë apo fen janë me dëshirë, ndërkohë që përgjigjet e tjera të detyrueshme. Në tetor do të nisë projekti piloti censit të popullatës, ku do t'i intervistohen 12.000 familje, ndërsa në fillim të vitit 2020, Instituti i Statistikave do të nisë zbatimin e regjistrimit të popullsisë në të gjithë vendin. Ndryshe nga censet e mëparshme, projekti që do të zhvillohet tani do të përfshijë edhe regjistrimin e banesave. Nëpërmjet censit do të grumbullohen të dhëna të rëndësishme nga të gjitha familjet në vend. Do të sigurohen informacione kryesore mbi popullsinë dhe banesat,
Do të shikohen ndryshimet e popullsisë në dekadën e fundit, madhësia, struktura e familjeve, migracioni, arsimi, punësimi, kushtet e banimit. Censi i popullsisë dhe banesave në vitin 2020 do të jetë i fundit, i cili do të bëhet përmes anketimet. Të dhënat që do të dalin prej tij do të hidhen në një regjistër elektronik, i cili më pas do të përpunojnë çdo vit numrin e popullatës për njësitë vendore, edukimin e tyre apo gjendjen ekonomike. Ky regjistrim bëhet 9 vjet pasi është bërë censi i fundit demografik i popullatës, ndërsa parashikohet gjop me vlerë 100.000 lekë për ata që refuzojnë të bëhen pjesë e pyetësorit. Në pyetjet e tij do të përfshihet edhe etnia e besimit fetar, por ndryshe nga hera e shkuar, përgjigjja për këto 2 pika është me dëshirë. Ministria e Shëndetësisë pranon se mjekët e familjes do të penalizohen nëse nuk realizojnë numrin e check-upeve të kërkuar në bazë të një kontrate të re, që është dhënë atyre për të firmosur, ndonse ky shërbim është me koncesion. Ministria e Shëndetësisë pranon se është në dijeni të kontratës që detyron mjekët të punojnë për llogari të koncesionit privat të check-upit dhe po ashtu pohon se mjekët që nuk realizojnë numrin e detyruar të analizave të përgjithshme do të penalizohen. Ne i themi mjekut që komuniteti për të cilin ti kujdesesh duhet të jetë me kontroll mjekësor bazë, duhet të kesh të dhëna për këto smundje. Pastaj, se ku i bën individi, është përzgjedhja e individit, asaj që nuk e ka përmbushur njëra nga pikat e kontratës, patjetër që ne do marrim masa për të, por masa fillon me këshillime, tjetër që fillon me këshillime, pastaj shikoj se si vazhdon. Sindikata e mjekëve konsideron të paligjshme kontratën që detyron mjekët të punojnë për koncesionin e check-upit, por zëvendës Ministria e Shëndetësisë Mira Rakacolli pohon se mjekët e kanë për detyrë të bindin pacientët për rëndësinë e kontrollit bazë. Jo ta detyroj me dhunë, por mjeku duhet ta bindi pacientin dhe duhet ja këto do të thotë edukim shëndetësor, që ta bindësh pacientin se sa i rëndësishëm është ai informacion për jetën e tij. Nuk ka mjek të mirë që mos ta bindi pacientin. Nëse mjeku nuk arrin ta bindi pacientin, defekti është tek mjeku dhe nuk është te pacienti. Por ç'ndodh nëse një pacient nuk dëshiron të bëjë check-up? Check-upi është një mjet që është dhënë mjekut të familjes për të realizuar funksionet të cilat ne i kërkojmë. Nuk i ka detyruar njëri për performancën, cilësinë do ja kërkojmë. Se unë nuk mundem që të lë qytetarët që t'i kurojnë mjek të papërgjegjshëm. Do t'i vë mjekut patjetër një indikator matës për punën që ai bën për edukimin shëndetësor të pacientëve për të cilët ai kujdeset. Por mjekët nuk kanë asnjë mekanizëm ligjor që t'i detyrojnë pacientët të bëjnë check-upin, madje ligji i dënon nëse nuk u japin shërbimin qytetarëve, edhe nëse ata nuk e kanë bërë kontrollin bazë. Sipas sindikatës së mjekëve, këtu qëndron edhe paligjshmëria e kësaj kontrate, e cila i detyron mjekët të bëjnë të paktën 3 check-upe në ditë. Sindikata e mjekëve u ka bërë thirrje bluzave të bardha të refuzojnë këtë kontratë dhe ka denoncuar publikisht faktin se atyre u bëhet presion që ta firmosin. Vendosja e marrëdhënieve diplomatike në shtatorin e vitit 1991, vizita historike e Papa Franceskut 5 vjet më parë apo 3 vjetori i shëntërimit të Nën Terezës. Këto ishin motivet që shtyn ministrin e jashtëm Gencakaj të shoqëruar nga delegacioni shqiptar dhe kreu misionit Majlinda Dodaj për të takuar me Papa Franceskun si pjesë e aktiviteteve të organizuara nga Ambasada në Vatikan. Shqipëria dhe shqiptarët edhe njëherë tjetër ishin kryefjala e një aktiviteti zyrtar në zemër të Vatikanit organizuar nga e dërguara me punë për Anselisë së Shenjtë Majlinda Dodaj. Shtatori është muaj që përkujton disa përvjetor të rëndësishëm që bashkojnë Shqipërinë dhe Vatikanin. Që nga vendosja e marrëdhënieve diplomatike në shtatorin e vitit 1991, vizita historike e Papa Franceskut 5 vjet më parë, e cila vinte 21 vite pas asaj të Papa Gjon Pali II, apo 3 vjetori i shenjtërimit të Nën Terezës. Këto ishin edhe motivet që shtyn ministrin e jashtëm Gencakaj të shoqëruar nga delegacioni shqiptar dhe kreu i misionit Majlinda Dodaj për të takuar me Papa Franceskun si pjesë e aktiviteteve të organizuara nga Ambasada në Vatikan. Pas takimit, ministrat e jashtëm të 2 vendeve, ai i Vatikanit Paul Gallagher dhe i Shqipërisë Gencakaj, kreu i dikasterit të komunikimit prefekti Paolo Rufini, mbi 30 ambasador nga e gjithë bota që janë të akredituar për Anselisë së Shenjtë dhe të tjera autoritete të larta mbërritën në Filmotekën e Vatikanit për të ndjekur shfaqjen e filmit dokumentar Pritja të regjisorit Roland Seiko.
Il documentario Pritja, che in italiano è l'attesa. Dokumentari sjell historinë religjioze të Shqipërisë gjatë sistemit komunist. Ai tregon jo vetëm persekutimin e klerit katolik, por të gjitha besimeve në vend. La convivenza pacifica religiosa in Albania. C'è un vecchio codice. Vëllazëria fetare në Shqipëri ka themelet e saj në traditën shekullore, në kanun, në bes. Duke sjellë në vëmendje edhe historinë e hebrejve, për shqiptarët nuk ekzistonte koncepti I tjetrit, ai me një tjetër fe ose I një tjetër shteti. Për shqiptarët ekzistonte koncepti I mikut, atij të cilit I hapen dyert në momentet vështira. Pikërisht për një periudhë të vështirë antifetare gjysmëshekullore foli edhe ministri I jashtëm I Vatikanit, Gallagher. Si è trattato del primo viaggio di Papa Francesco in un paese europeo. Vizita e parë e Papa Franceskut në një vend evropian, që vinte 21 vite pas asaj të Papa Gjon Pali II, mbetet e paharrueshme në memorien e popullit shqiptar. Ishte një eveniment I jashtëzakonshëm ku për gjysmë shekulli ishte bërë propagandë antifetare. Edhe ministri I jashtëm shqiptar Gent Sakaj e risolli në vëmendje vizitën e Papa Franceskut dhe dimensionin e madh që ajo pati për momentin dhe vendin ku ndodhi. It was crucial for the time it has taken place. Kruciale për kohën kur ndodhi, historike për rëndësinë, mesazhin vital që u shpërndau shqiptarëve dhe njerëzve në të gjithë botën. Vizita e Papa Franceskut I bashkoi edhe një herë të gjitha fetë dhe e dëgjuan me vëmendje mesazhin e tij për Shqipërinë si një vend evropian. Shfaqja e filmit dokumentar dhe dëshmitë rrënqethëse të vuajtjeve të kaluara nga kleri katolik u projektua në sallën brenda Vatikanit që dikur kishte qenë një kishë vjetër. Papa kujtoi gjithashtu edhe vizitën e 5 vite më parë dhe mu shpreh që vendin tuaj e kam zgjedhur të parin për ta vizituar. Ndërkohë dhe unë I tregova dhe pse sot mbasdite, cili është motivi që mblidhemi pikërisht në Filmotekën e Vatikanit për të përkujtuar vizitën tuaj të 5 vite më parë dhe ai buzëqeshi. Të tilla aktivitete shihen me rëndësi nga ana e kreut të diplomacisë shqiptare Gent Sakaj sepse I forcojnë marrëdhëniet mes dy vendeve. Shënimi I këtyre aktiviteteve nuk është thjesht vetëm një rast për të konsoliduar marrëdhëniet politike midis Shqipërisë dhe Selisë së Shajt, por po ashtu për të shpalosur modelin kulturor dhe historik të shqiptarëve, që konsiston në një model të pashembullt të tolerancës ndërfetare. Filmi dokumentar u prit me shumë interes nga të gjithë të pranishmit në sallën e Filmotekës së Vatikanit, ku regjizori Seiko qëndroi me të ftuarit për të treguar akoma më shumë detaje rreth këtij prodhimi. tvklan.al, webi më I klikuar ndër të gjithë televizionet mbar shqiptare. Lajmi I fundit, gjithçka ndodh në vend, rajon dhe botë. I gjeni në kohë reale në tvklan.al. Informohu në lëvizje, vetëm me një klikim në celularin tuaj, edhe në aplikacionin tvklan.al. Video dhe lajme për çdo emision, dhe të rejat apo sinopse të serialeve tona, vetëm në tvklan.al. Besueshmëri, shpejtësi, cilësi dhe interaktivitet. Klan, televizioni mbar shqiptar më I ndjekur. Prokuroria e Krimeve të Rënda ka shtyr me 2 muaj hetimet për antarët e grupit Bajri. Kërkesa e prokurorisë është pranuar nga Gjykata e Krimeve të Rënda. Në hetim janë vënë Ilir Bajri, Safet Bajri, Ismet Idrizi, Ilir Rustemi dhe Asmer Bajri. Operacioni për grupin Bajri u zhvillua në Shtator vitit kaluar fal operacionit Forca I Ligjit, ku antarët e grupit akuzohen për vepra të rënda nga vrasje deri tek rrëmbim personi. Në burgjet shqiptare shumë të mitur vuajnë dënime për vepra të ndryshme penale, ndërsa ekspertët thonë se mbajtja e tyre në burg nuk I ndihmon në rehabilitim. Ndonë se nga viti 2012, kur Shqipëria kryesonte me numrin më të lartë të miturve të përfshirë në krime, fenomeni ka ardhur në ulje, sërish mbetet shqetësues, referuar të dhënave të Ministrisë së Drejtësisë, sipas ekspertëve të UNICEF në vitin 2018, rezultojnë të dënuar 296 të mitur, kundrejt 283 që ishte një vit më parë. Ndër vite, kriminaliteti të miturve duket sikur ka pësuar ulje. Megjithatë vazhdon të mbetet problematik, sidomos në kushtet kur Shqipëria po plaket, ku numri I lindjeve po ulet, ne nuk mundet si shoqëri të kemi luksin që t'ja lëm në dorë ta humbasim një fëmijë
dhe ta kemi në thonjtë e krimit. Gjatë vitit 2018, 553 të mitur, e kam fjalën nga mosha 14 deri në 18 vjeç, janë përfshirë në vepra të ndryshme në konflikt me ligjin. Por cilat janë veprat penale ku përfshihen më shumë të miturit? Disa nga veprat janë dhënie makinës pa leje drejtimi. Disa të tjera kanë të bëjnë me vjedhjet. Por është vënë re ndër vitet e fundit edhe përfshirje të miturve në tregtimin e lëndëve narkotike. Për sociologët, dënimi i të miturit është rruga e gabuar për rehabilitimin e tij. Unë asnjëherë nuk kam pasur besim të plotë se dënimi është rruga kryesore për rehabilitimin ose për korrigjimin e gabimeve, qoftë edhe të krimeve për fëmijët. Në mënyrë që të mos arrijmë që fëmijët tanë të shkojnë prapa hekurave dhe të dënohen, dhe natyrisht dënimi nuk është hiç i mirë as për fëmijët, as për shoqërinë, unë them që ne duhet ta kthejmë optikën pikërisht nga kjo veprimtari, nga ndërtimi një lloj strategjie të madhe kombëtare për t'u marrë me fëmijët. Sipas të dhënave nga Drejtoria e Burgjeve, mesatarisht një i mitur qëndron 114 ditë në paraburgim gjatë një viti. Atmosferë lufte në lindjen e mesme, Ministri i Jashtëm i Iranit Javed Zarif ka paralajmëruar Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por edhe Arabinë Saudite për pasojat fatale që mund të ketë një konflikt i armatosur për të gjithë rajonin. Teherani paralajmëron shpërthimin e një lufte të madhe gjithëpërfshirëse nëse Arabia Saudite dhe aleatët amerikanë sulmojnë Iranin, si kundërpërgjigje ndaj goditjeve me dronë në 2 rafineritë saudite. Paralajmërimin e bëri ministri i jashtëm iranian Javed Zarif në një intervistë për CNN, ku tha se lufta do të ketë pasoja të rënda për lindjen e mesme. Ne nuk duam luftë dhe as të përfshihemi në një përplasje ushtarake me shumë viktima, por nuk do të ngurojmë të mbrojmë territorin ton. Lufta do të jetë gjithëpërfshirëse. Zarif akuzoi Washingtonin dhe Riadin se e kanë manipuluar gjithë ngjarjen për të fajisuar Teheranin për sulmin. Irani mohon përfshirje në këtë sulm që u mor përsipër nga militantët jemenit Houthi. Ky rast do të jetë pjesë e diskutimeve javën e ardhshme në Asamblenë e Përgjithshme të Kombeve të Bashkuara në New York. Departamenti Amerikan i Shtetit lëshoi viza për presidentin iranian Hassan Rouhani dhe kryediplomatin Javed Zarif, pavarësisht se përflitej se ata mund të përfshiheshin në listën e financuesve të terrorizmit. 2 sulme me armë kanë tronditur gjatë natës Washingtoni. Një person ka humbur jetën dhe 8 të tjerë kanë mbetur të plagosur, ndërkohë që autoritetet janë në kërkim të 2 autorëve të dyshuar. Brenda një ore Washingtoni u trondit nga 2 sulme me armë. Persona të pa identifikuar që luan për vdekje një kalimtar dhe plagosën 5 të tjerë në një blok banimi në veri perëndim të qytetit, pak kilometra larg shtëpisë së bardhë. Pak më vonë policia u njoftua për të tjerat shtëna që lanë 3 plagosur në zonën veri lindore. Autoritetet dyshojnë për 2 personat armatosur të cilët janë shpallur në kërkim. Megjithatë është ende e paqartë nëse të 2 rastet që terrorizuan banorët e kryeqytetit të Shteteve të Bashkuara kanë lidhje me njëra tjetrën. Dëshmitarët thanë se të shtënat përngjanin me armë Kalashnikov, por është ende e herët për të folur nëse bëhet fjalë për akte që lidhen me terrorizmin. Akademia e Forcave të Armatosura do të nisë shumë shpejt ciklin e parë të studimeve bachelor. Fal këtij transformimi, ministrja Olta Gjaçka tha se në Forcat e Armatosura po instalohet një sistem i mirëfillt meritokracie. Për vitin e 11 radhazi, Akademia e Forcave të Armatosura ka hapur dyert për studentë nga disa vende të rajonit. Statusi veçantë që pritet miratohet nga qeveria do të mundësojë jo vetëm hapjen e studimeve të ciklit të parë bachelor, por edhe akreditimin e plotë të saj në programet akademike. Fal këtij transformimi, në Forcat e Armatosura po instalohet sot një sistem i mirëfillt meritokracie. Forca e Armatosur që po ndërtojmë sot është në fakt shumë e ndryshme nga ajo që trashëguam. Kemi një forcë që duhet arrijë standardet e NATO-s që janë padyshim standardet më të larta që duhet respektojë një forcë ushtarake kudo në botë. Për vitin 2019-2020 do të ulen në auditor 182 ushtarak nga vende të ndryshme të botës. Veç shërbimeve që përfitojnë nga karta e studentit, mijëra të rinj do të përfitojnë gjithashtu edhe reduktimet të shërbimeve bankare, dhe kjo fal bashkëpunimit që ka bërë Bashkia e Tiranës me bankat nivelit të dytë.
Mbi 21.000 të rinj të pajisur me kartën e studentit do të fitojnë tarifa të reduktuara deri në 0 lek edhe për shërbimet bankare. Kryebashkiaku i Tiranës Erion Velia i tha se aktualisht ata përdorin shërbime publike të ofruara nga Bashkia e Tiranës apo ente të tjera publike si dhe shërbime të ofruara nga subjekte private. Kam i lumtur që 1/3 e studentëve, rreth 21.000 studentë tashmë kanë marrë kartën. Disa nga lajmet e gëzuara të kësaj vere kanë qenë shumë studentë që kanë udhëtuar jashtë dhe vetëm për faktin që kanë treguar që kanë një kartë studentore në Greqi, në Itali, në vende të tjera fqinj apo kudo kanë udhëtuar, kanë marrë shërbime të reduktuara, edhe pse nuk janë student të atij vendi. Sipas kryebashkiakut janë ofruar rreth 170 shërbime me tarifa të reduktuara ose pa pagesë. Sot kemi mbritur në një situatë ku kemi 70 shërbime publike dhe rreth 100 shërbime private. Kemi më shumë shërbime private se sa publike. Diçka që nuk e kishim menduar. Studentët e universiteteve publike të Tiranës kanë nisur të pajisen me kartën studentore prej datës 27 maj 2019. Qeveria synon që deri në qershor të vitit të ardhshëm të mos përdoret më asnjë lloj qese plastike dhe këtë objektiv Ministri Klosi e ka ndarë me studentë të Universitetit të Durrësit. Qesja e fundit është nisma më e re e Ministrisë së Mjedisit që synon eliminimin e plotë të plastikës njëpërdorimshme. Nga Universiteti i Durrësit, Ministri Klosi bëri të ditur edhe rekordin që synon të arrijë kjo nisëm. Edhe Shqipëria të shnojë në 1 qershor të vitit 2020, vendin e parë europian free plastic bags. Pra vendin e parë europian pa qese plastike. Sipas Klosit, ky objektivi shërben mjedisit, shëndetit dhe turizmit. Është një ndërmarrje e cila do të kërkojë shumë opinionin publik t'i bashkohet kësaj nisme, t'i bashkohet refuzimit të përdorimit të qeseve, t'i bashkohet masave radikale që do të ndërmarrin për të eliminuar qeset fare, mbajtëse fare në Shqipëri. Nisma qesja e fundit do të vijojë më tej të konsultohet me grupe të ndryshme të interesit. Kemi mbërritur në fund të këtij edicioni informativ. Faleminderit që na ndoqët.